Ndërkohë që në këtë momente, unë juftoj të ndiqni pikrisht atë prononcim që zoti Meta ka dhënë në hyrje të SPAK për gazetarin ton. Zdia. Meqense po jeni thirrë edhe një herë më parë. Meqense jeni lajmëruar herët edhe po kështu po përballoni edhe rreshtjet e shiut. Keni sjell prova dokumenta? Po, fal. Është një telenovel e cila është gjykuar një dy herë, e cila është rihapur për rastin konkret në dhjetor të vitit 2019 nga një kallëzues i rremt, i cili është dënuar dy herë nga gjykata për shpifje dhe i cili është dënuar edhe një herë nga gjykata për dhunë në familje. Faleminderit. Mirë ka qenë ky prononcimi i kryetarit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta, në hyrje të ambienteve të SPAK me gazetarin ton Enifer Hati. Ne do t'i kthehemi her pasherë kësaj çështje, nëse do të ketë zhvillime të reja apo zoti Meta do të ketë ndonjë komunikim me gazetarët pas daljes nga ambientet e SPAK. Kujtoj edhe njëherë se kjo është hera e dytë që zoti Meta paraqitet në SPAK për të njëjtën çështje, pra për çështjen Çez Dia.